Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka komentuar fjalimin e kryeministrit Edi Rama ditën e djeshme në Dibër. Gjatë fjalimit të mbajtur nga dritarja e banesës në protest, Berisha tha se Rama foli për opozitën, por nuk foli për hecin e Skavicës. Sipas liderit demokrat, ai projekt jo vetëm që përmbyt rreth 37 fshatra dhe shpërngul nga Dibra mbi 20.000 banor, por do peshoj mbi xhepat e qytetarëve shqiptar 1 miliard euro. Sipas tij, projekti për hecin e Skavicës nga 360 milion dhe ka përfunduar në 1 miliard euro. Asnjë pushtues barbar nuk do të mund të sillej në këtë mënyrë ndaj qytetarëve të vendit të pushtuar. Ai e bën sepse qytetarët për të janë për të vjedhur, janë për të mashtruar, janë për të përzën nga vatrat e tyre. Ai e bën këtë se ky vend nuk ka drejtësi, sepse ai drejtësinë e ka shëndruar në një seksion të partisë së tij të krimit. Seksioni i cili ndëshkon vetëm ata që i përcakton Edi Rama. Ai e bën këtë sepse ai edhe kur korrupton kryezbuluesin e SBA-s, kur faktohet se ka hequr licenca dhe dhënë licenca në akt korruptiv ndaj tij, se i ka dhënë 225.000 dollar përsëri, për të nuk ka drejtësi. Drejtësia nuk ekziston, drejtësia ekziston vetëm në SBA. Atia i dënohet, McGonigal dënohet me rreth 3 vjet. Kurse Edi Rama vazhdon të tallet me shqiptarët me një cinizëm ekstrem, vazhdon t'i vjedh ata, t'i mashtroj ata, t'i përzër ata nga vendi, deklaroi ndër të tjera Berisha.